i vajzavë është gjithmonë në rritje, për neve është një knaci shumë e madhe. Edhe në Policinë e Kosovës, thjeshtë ne, ne që jemi sot pjestarit Policinës Kosovës, po dhe të forcës sigurisë, nuk kemi pas kolege në të kaluarën që ato ta trasojnë rrugën për neve dhe ne ta kemi me të letën, do shtë adhe pranimi nga shuqëria, mirë po dhe të kemi kolege cilat mund të nakëshillojnë, se si ne do të të gjatë dhe tona. Kështu që unë mendoj se kole gjitha femrat vajzat e reja që dojnë të bashkan gjitë në Kosovës, ta ne e kanë më të letë, sepse policia Kosovës tash ka rrëth 15% femrat e cilat janë e, si punojnës e të policisë Kosovës. E, këto femrat do të të janë në të gjitha grada, duke fillu prej gradave më të larta a kolonelë, edhe si dhe gradat të tjera janë komandante stacioni, janë drejtoreshat dhe drejtorive rajonale, u dheqen divizione më rëndësi, do të të në u dheqet Policisë Kosovës, ndaj edhe interesimi i femërave për të ju bashkan Policisë Kosovës ka qenë në gjdo konkurs që kemi pas vitet të fundit, ka pas do të të një një shumë të madhë të rive që ka ndasht të i e në veçat të një femërave, Policia Kosovës po ashtu në tri konkurset të fundit, duke u bazuar në ligjën për barazi gjinore, si dhe masat afirmative që i ofronë këj legjë, në tri konkurset e fundit, 30% të studentve të gjeneratave policore që kanë shku në Akademinë e Sigurisë Publike kanë qenë femra. Në më thënë, gjitha ato kandidate femra të cilat kanë kalurët gjitha testimet, duke i do të tëtë nga testimet me shkrim, testimet fizike dhe të tjera, 30% e gjenerates ka qenë femra kështu që edhe numri do të të gradualisht në tërvite edhe numri themrave do të të është në rritje e si për të bazu do të në këto masa afirmative bazuar ligjen për barazi gjenore. E cila është sfida e të qeni rritë grua dhe të jetë në një uniformë?